nuk gjeloshi i Dugagjinit. Nuk gjeloshi lindi me 15 nanor të vitit 1893 në nënmavrisht të shales në Dugagjin. A ishte gjendar, ushtarak dhe veprimtar politik shqiptar. Nuk gjeloshi ishte i trungut të Nik Vuksanit të vlazrisë se Mekshaj në shal të Dugagjinit. A i vazhdoj kolegjin Franceskan në Shkodër dhe me pas përfundoj Akademin Ushtarake në Itali. Nuk gjeloshi në vitin 1914 gjatë revoltës e Shqipërisë e mesme u mobilizu në mbrojtjet e Prinz Vidit. A i ishte për krasi flak në fushatën për zgjedhjen e Gurakuqit në letor të vitit 1923. Nuk gjeloshi gjatë qeverisë e Senolit mori gradën kapiteni forcave kufitare dhe ma te ju ba prefekti Shkodrës. Me triumfin e legalitetit, Nuk gjeloshi u largun nga Shqipëria dhe emigroj në Vjen, ku martohet me Margaritën Austriake. Nuk gjeloshi me të shkum në Vjen, bat antari grupit bashkimi komtar, grupi cili kishtë ra dakord të kurdistë një atentat mbretit gjatë një vizite në Vjen, ku a i do të kryn të disa kontrole mjekësore. Me 20 shkurt e vitit 1931, mbreti Zogi shoqëruar po dilte nga teatri i operës e Vienës. Nuk gjeloshi, pasi e priti karshiderës së daljes nga opera, ngatron major dhe shtopallajn me Zogun, ku le qelon pas koke. Aziz Çami, pasi dëgjoj pushket, qau rëthimin dhe gjujti automobilin, dhe pasi e gjujti 7 heru plagos ministri oborit e qerem bej Libohova. Gazetat e Vienës shkruanin se vras si par është Nuk gjeloshi, a i është një oficer i ushtrisë shqiptare, i lindur në Shkodër në vitin 1893, u le ka shërbysi ushtarak atje. Në gjyqin që u banë Shqipni, Nuk gjeloshi i shales u denu me vdekje në mungesë.